Shefi i politikës së jashtme të Bashkimit Evropian Joseph Borrell tha të hënës se shpreson që takimi radhës ndërmjet Kosovës dhe Serbisë të mbahet në 11 maj në Bruksel. Ai bëri këtë koment në një konferencë me gazetarë me presidentin e Serbisë Aleksandar Vučić, i cili po qëndron për një vizitë në Bruksel, ku gjatë javës pritet të qëndrojë edhe kryeministri i Kosovës Albin Kurti. Zoti Borrell tha se Bashkimi Evropian po bën përpjekje për vazhdimin e bisedimeve. And I hope that we are going to have a new session of this dialogue. Unë shpresoj se do të kemi një raund të ri të këtyre bisedimeve në 11 maj, tha zoti Borrell, duke nënvizuar rëndësinë e tyre si rrugë vetme për të kërkuar, siç tha, një zgjidhje që është ligjërisht e detyrueshme dhe e pranueshme për të dyja palët. Ai tha se për kushtimin ndaj bisedimeve, reformat në sundimin e ligjit dhe harmonizimin e politikave të jashtme dhe të sigurisë së Bashkimit Evropian janë të domosdoshme për përparimin e Serbisë në rrugën e saj evropiane. Serbia aspiron integrimit evropian por ka refuzuar të bashkohet sanksioneve perëndimore kundër Rusisë për shkak të politikave të saj në Ukrainë. Presidenti serb tha se harmonizimi politikës si jashtë është sfidë e vështirë për Serbinë, ndërsa i theksoi që ta për kushtimin ndaj bisedimeve me Prishtinën. Shpresojmë se do të jemi në gjendje të arrijmë përparim në Prishtinën, që është me rëndësi thelbësore për të dyja palët në rrugën tonë evropiane, tha ai. Procesi i bisedimeve që shënoi një rifillim në korrik të vitit kaluar u pezullua sërish për shkak të zgjedhjeve në Kosovë. Kryeministri i Kosovës Albin Kurti ka theksuar disa herë se bisedimet nuk janë përparësie e qeverisë së tij, por nuk u shmanget atyre. Rifillimi i bisedimeve ndodhi në një periudhë debatesh të nxitur nga dokumenti përfolur fillimisht dy javë më parë në mediat kroate bosnjake që përmban propozimin për si quhet ndryshimin e kufive në Ballkan. Zoti Borrell tha të hënë se nuk ka parë dhe nuk e sheh si çështje ekzistencën apo jo të një dokumenti të tillë, por i theksoi siç tha mbështetjen e vazhdueshme dhe të pamëdyshje të Bashkimit Evropian për tërësinë tokësore dhe suverenitetin e Bosnjës, si dhe të vendeve tjera të Ballkanit perëndimor. Ai tha se qëllimi kryesor i mandatit të tij është integrimi plot i rajonit në Bashkimin Evropian. Për Zërin Amerikës, Besim Abazi.